shtrenjë në fillimin e viteve 90. Familja Akre ishte një nga mira familjet e thjeshta të Tropojës. I pari i saj, Isuf Groshi, ishte një nga personat e njohur dhe të respektuar në malësinë e Gjakovës. Aq sa dhe sot, bëma dhe shprehjet e tij vazhdojnë të kujtohen për urtësinë dhe zyrtarinë e tyre. I biri, Muarrem Hakaj, do të kishte 7 fëmijë, 5 djem dhe 2 vajza, pothuajse të gjithë do të arsimoheshin në shkolla profesionale. Pak muaj pas ardhjes në pushtet të koalicionit të djathtë, në verën e vitit 1992, Hamdi Hakla dhe i vllai Halili do të arrestoheshin me akuzën e vrasjes me mjete të forta të një ekonomisti në Bajram Curin. Dy djem më të mëdhej të familjes do të qëndrojnë në bukë për 6 muaj rrjedh. Më pas, ata do të liroheshin për mungesë provash. Por pas këtij momenti, besimi i tyre ndaj të sapo ardhurve në pushtet ishte thyer. Gjarja që do t'i ekspozonte Hakla dhe do të niste përballjen e tyre me policinë ishte ajo 7 gushtit të 1993. Vezit Hakla kishte shkuar në pelegrinazh si shumë familje të Tropojës, në vendin e shenjtë, në malin e Shkëlzenit, i njohur ndryshe dhe si Varri i Mirë. Por, për arsye ende të pasqaruar, Shkëlqim Haklet është konfliktuar me dy vëllezrit Besim e Guxim Demaj, nga fshati Shqipshani Tropojës. Policia ka rihapur dosjen pas afro 13 vjetësh dhe pretendon se në ndihmën e Shkëlzenit ka shkuar vëllai i tij i madh Hamdiu. Në çastin kur konflikti ka kaluar caqit, Hamdi Hakaj ka qelluar me pistolet në drejtimin e dy vëllezërve Demaj, cilët kanë mbetur të vrarë në vend. Pas rihapjes së hetimeve, ekspertët mjekologjor kanë zhvarrosur kufomat e viktimave për të siguruar provat e reja i autorsive këtij krimi. Njëherë pas ngjarjes, policia shpalli në kërkim dy vëllezrit Hakaj. Qysh nga jo ko, silueta e Hamdi Hakaj do të shihet shumë rrallë në Tropojë, madje edhe pas kthimit të tij në Shqipëri në janar të vitit 1998. Admir Hakaj, edhe pse nuk kishte probleme me drejtësinë dhe nuk ishte person i shpallur në kërkim, u është bashkuar vëllezërve të tij për t'i ndihmuar të mos kapeshin nga policia. Nga gushti i vitit 1993 deri në fundin e vitit 1996, policia rrethit veriorë dhe forcat speciale organizuan disa aksione për t'i arrestuar vëllezrit Hakaj, cilët dyshoheshin her pas here të ktheheshin nga jashtë vendit në banesat e tyre. Aksioni më i madh i policisë së Tropojës dhe forcave speciale, të ardhura nga Tirana, është organizuar më 5 tetor 1995. Kulla e Haklave u rrethua nga qindra Tropojë policie, të cilët kishin marrë informacion në rrugë operative se vëllezrit të kërkuar Hamdi dhe Shkëlqim Hakla ishin kthyer në banesë. Për të mbështetur këtë operacion, janë angazhuar deri në helikopter nga ari, por vëllezrit Hakla nuk u kapën asnjëherë. Gjatë veprimeve të forcave të rendit, beti vranë një polici komisariatit të Tropojës. Rrethanat e vrasjes së tij janë ende sot të pazbuluara nga autoritetet shtetërore. Nuk dihet nga kush dhe si u qellua polici që ndodhi në rrethim së bashku me kolegët e tij. Pavarësisht faktit se kanë kaluar 14 vjet nga kjo ngjarje, Hamdi Hakaj nuk u gjykuar asnjëherë për të, pasi nuk ka patur provë të mjaftueshme për të argumentuar fajsinë e tij. Pas këtij operacioni të dështuar të policisë, Hakaj do të dilni në skenë më një herë pas tranzirëve të marsit 1997. I pari që shfaqet, pshimët, i Fatmir Hakaj. A i do të ishte protagonist në një përballje me mbështetësit e ish presidentit Berisha. Hakaj kundështuan të bashkoheshin vullnetarëve që përshkonin nga Tropoja në Tiranë, të bashkuar trupave të policisë për shuarin e revoltave në jug të vendit. A i nuk u mjaftua më kaq, por kundështoi dhe pengoi forcërisht oficerët e gardës, që kishin shkuar në Tropojë për të siguruar forcat e rezerviste. Për këtë akt, ai do të vërsohej nga mbështetësit e tij të SMAT-s në Tropojë dhe do të vendosej kryetari i Komitetit të Shpëtimit Publik. Më 22 qershor 1997, Fatmir Hakaj i shpëton një pritje të organizuar në afërsitë të Milotit. Ai ishte duke udhëtuar së bashku me djalin e xhaxhait të tij, Sokol Hakaj, ndihmës gjyqtar në Skrapar dhe me mikun e tij nga Tropoja Agron Gjurigje për një rast urgjent në Tiranë. Gjatë kësaj pritje, mbeti vrar Sokol Hakaj dhe Ibrahim Rustemi, efektivi i forcave speciale. Rustemi për disa kohë ishte qëndruar pranë grupit të shoqërimit të deputetit demokratas dhe Majdari. Ibrahim Rustemi kishte planifikuar
që do ulëtonte në drejtim të tërpojës gjatë asaj nate, së bashku me trupat e gardës dhe forcat speciale. Misioni tyre ishte të siguronin vizitën e ish presidentit Berisha dhe mitingun elektorial që do zhvillonte të nesërme në tërpoj, ku do të shpallet dhe kandidatura e PD-s për deputet, Hazem Hajdari. Rustemi lë njoftim në banesën e tij se nëse kërkonin nga reparti, do thoshte se ai ishte nisur përpara me Sokolje Fatmir Hakle, për shkak të një fatkesie që kishte ndodhur aty. Fatmir Hakle arriti të vriste një nga autorët e pritës, në momentin që ai u ofrua autoveturës për t'i dhënë goditje në fundit viktimave. Fatmir Hakle dyshon se pas kësaj prite fshihen persona të rëndësishme. Disa ditë pas pritës, Hakle identifikon autorët e ngjarjes. Hakmarrja për të atentatë është e pamëshirshme. 3 nga 4 autorët e mbijetuar të atentatit të Milotit eksekutohen njëri pas tjetrit në rrethana e ende të pazbuluar. Familjet e të dy për tyre u digjen kullat në fshatet e mirëditës, ndërsa i mbijetuar i fundit, një emër i njohur për botën e krimit në zonën e Tropojës, u ekzekutua gjatë një shkëmbimi zjarri me forca speciale në vitin 1999 mamurës. Uniformat e pritës së Milotit u kishin kthyer ende në Tropoj, ku zhvilloi mitingu elektorial në sheshin qendror të Paramcur. Doll një tjetër konflikt. Këtë rallë është shkëlqim Hakli, i cili reagon ashpër në momentin kur ishte duke folur me ish presidentin Berisha. I irritimit të Hakle ishte bashkuar dhe Feriz Kërnaja, i sa po dal nga burg. Kërnaja ishte bërë i njohur për shkak se kishte qëndruar për disa kohë në të njëjtin burg me kryetarin e Partisë Socialiste, Fatos Nano. Madje një foto përbashkët të Kërnajës, Fatos Nanos dhe Nehat Kullës, një nga kapot të njohura në kryeqytet, u botua në shtypin asaj kohë. Gjatë zgjedhjeve të 29 qershorit, Hakle mbështetën kandidaturën e PS-s për Tropojën dhe dolën haptazi kundër kandidatit të PD-s, Hazem Hajdari. Slezit Hakle ndihmon gjatë fushatës elektoriale për referendumin dhe pretendentit për Fronin Mbretëror Leg Zoga gjatë një vizite të tij në rrethin e Tropojës. Kundështarët e monarkisë tentuan të pengonin vizitën e Zogut, por krah shumë dijeve të Tropojës u rreshtuan dhe vëllezërit Fatmir Shkëlqim dhe Ylli Hakle. Pas zgjedhjeve parlamentare, Hajdari u shpat deputeti i ri Tropojës. Për situatën, ndryshoi në disfavorin të teatrës, për shkak se e majta fitoi zgjedhjen në të gjithë vendin, dhe Fatmir Hakle me propozimin e degës lokale të PS-s dhe me firmën e ish-ministrit të rendit Neritan Çeka mori detyrën e shefit të komisariatit. Në 17 shtator të vitit 1997, deputeti demokrat Hazem Hajdari u plagos në parlament nga deputeti socialist i rrethit të Hasit Gafur Mazreku. Një ditë më pas, në 18 shtator, dega lokale e PD-s në Baramcur organizon një protest për të denoncuar plagosin e deputetit të Tropojës. Organizatorët të protestës paraqiten në polici dhe i kërkojnë leje shefit të komisariatit, Fatmir Hakle. A ju i e plej për zhvillimin e mitingut, por kërkon që të mbahet në kompleksin në Lorave me dorë të qytetit. Mbështetësit të shumë të PD-s fillimisht grumbullohen në kompleksin në Lorave me dorë, por më pas, protesta vazhdojnë në rrugët e qytetit. Fatmir Hakle, i njoftuar për rrjedhën që mori protest, vendos të përballet personalisht me drejtuesit e saj. Ai u del përpara protestuesve që po shkonin në shëtitorin e Baramcurit. Hakle debaton në ashpër me disa nga organizatorët, madje qëllon me grusht njërin për tyre. Nga ky moment, protesta fillon të shpëndahet, por Fatmir Haklajt nuk do t'ja falin kurrë atë që bëri. Ai do qëndronte edhe për 4 muaj të tjerë në detyrën e shefit të komisariatit. Gjatë kësaj kohe, vendosi rregull e rend në Tropoj. Diku me fjalë, diku me forcë, bandat e grabicëve që kishin pushtuar rrugët dhe bënin kërdin, preferonin më mirë të mos përballeshin më të. Sepse më shumë se sa arrestimi dhe burgut, i durshin të shkimi dhe hakmarrjes të tij. Nga një person në arratit për të ndihmuar vëllezit që kërkoshin nga policia, Fatmir Hakle u kthye brenda disa muajve në një shëri Alla Far West, që për më tepër për zbatimin e ligjit të brisht, pra përgjendë dhe dëshkimin tradicional të malsis ku ishte rritur. 5 muaj me rallë në Tropoj, nuk doli asnjë vrasje, dhe pse ishte vitin 1997. Dhe armët ishin në duar të gjithkund. Personat problematik preferonin më mirë të largoheshin ose të rrinuat, se sa të përballeshin me dorën hekur të Fatmir Hakle, që ishte i veshur dhe me uniformën e shtetit, dhe ishte bërë njeriu më i pushtetshëm në veri të vendit.
dosje tropore. Dëshmitari kyç, 90 jashtë vendit, një polici komisariatit të Barancurit që i shpëtoi atentatit të 5 janarit 1998, ku mbetën të vrarë Shkëlqim Hakle dhe Artur Demir, është dëshmitari kyç që mund të zbatë si nisë tragjedia që përqafu për vitet në vazhdim tropore. Avdi Buçpapa nuk është marrë kurrë në pyetje nga organet ligjzbatuese në lidhje me këtë ngjarje. Ai u largua më njëherë pas krimit nga Shqipëria për t'i shpëtuar rrezikut serioz që i kanonte. Por si nisi konflikti që shkaktoi mbi 150 të vrarë? Në mënyrë se si shefi komisariatit të tropores, Fatmir Hake, zgjolli për të vënë në vend drejtësi sipas kohës së tij, shkaktoi një reaksion të madh deri edhe në nisjen e protestave nga opozita atje, rrugët e kryeqytetit. Dëmtuar nga vrasja e dy njerëzve të tij më të afërt, Fatmir Haklet i rrëzohen syt nga gjykimi. Ai nuk bën më selektim të viktimave të tij, duke qelluar këto që i ditë përpara. Mjafton që të ishte i afërt në autorit të pritës, së qafës së lugës, apo i njohur i tyre. Për Haklet, nuk ishte shumë rëndësi fakti nëse se viktimat e tij ishin të implikuar apo jo në ngjarje. Mjaftonte vetëm lidhja dhe njohja e atyre me autorët e pritës së 5 janarit. Në pjesën e dytë, do të vijojmë fakte dhe dëshmi në lidhje me vrasjet e një pasnjëshme të fillimit janarit 1998, në Andishtin.